A, ke lënë orën? A, jo. Unë pa, e kam masi gjysore, po thash po vima herët se, si dihet. Një tokë pritjet zgjasin gjithmonë shumë. Zgjasin. A, kupte? Gjysh se ka ardhë kja infermieri ari? Pritjet zgjasin edhe ma shumë, sa shumë antipatike. Pa, pa, pa. O te, te a ka taku me prit me për këta zonat e pritjes? Se mojnë nëm. Nuk e mojnë nëm, të shak e prit, as ke prit, se njëna prej dyja bashkë. Pak, po. Pak e për po, mirë. Ma veçare. Rini me rini, e vu zeza, e kuku. Ma mirë me që s'ke prit. Ma mirë që s'ka taku me prit, për dhere që ti ka me marrë më nëjnë këtë farë vendit. Në fund fundit njeri u kur vjen në kësi vendit, shka njerës, ka qef me folme. Ma kare, me dadë, me nime, me tjetërin, se ka qef farë njerës, është po thamë, se ideje e kam shot. Po. A të thash se ka gjithë farë njërë zishë këta. Qëtë farë lej njërë zishë kanë të bënd? Që për shamo, jam prej aty në që... Mama, jam prej aty në që i kohame me formë. Shkën tjetëri, pretë, diko, ka njërë, i kohame me formë. Herën e kalu me një aty, ka kene ullur zërënja branka, qarë grujet, yll gru, yll, kam me i dy orë, më kanë kalu si me kene dy minuta. Njëri u, kur pretë të një kanë tijë, ose kuptën hiqë sa të pritë, së prekulli. Shkreta. Kush? Shkreta, zonja Blanka, pra. E di kishtë një diagnozë, katër faqe diagnozë, jam të meru kur e kam pa. Në fakt nuk jam të meru, po u qetësova. Tha është jam ma mirë me kry vepër. Qa ka me banë, ka me pi tre loje i latës. Pas ka me dhe me e të fje ma shumë i kaqë, s'kam tjetër gjallë. Unë nuk e di a gjallë, zonja Branka. A, la gjallë. Nuk jam shumë e sigur për këtë tja i e smura. Ti s'mon t'i e shesmur, po si keme kene smur, ti drit dilit. Ti e kretë e re, si keme Po ke vetë për më thasë se s'ka lanë në rarë me gjitha të hingi për a me jetë? Po te? Kush una? Te brazi, sa kush tjetë? A, jo, unë nuk kam lanë në rarë, por nuk ke nevojt brengë gosë. E pëse s'pas kam nevojt brengë gosë, mon, si mas te jetë? Vajzere, mosh tjetër krejtë, hingi për a me jetë pa pas orarit. Unë e vashtu, nuk do të fute, mra. Si, nuk do të fute, shëfallë. Jo. Qa e ke prejtë? A pret në i rëcetaj? Ja. Analizat? Ja. Në i ilaqet, papa? Jo, ja, jo. Ja. E qa pret të? Unë nuk kam njësi se pres diqka. Ma por do thuja se kam njësi se m'ka ik diqka. Ah, je bon von me hitë doktorit, se s'ko? Jo, ja, jo von, po m'ka ik diqka. Se kur t'ik diqka, kjo do të thot se ki ardhë ma herë dhe ma ne i kishku para kohët. M'fall, si the ma përpore? Qa thashme? Kur njeriu pret me dikë të tillë, atë që e vëre se është duke pritur? Unë e kam thënë. Po. Po sa bukur. Më falë, ti e ke shkruar? Po, po, këtë që thotë që njeriu, atë që e vënë re që është i prit, mund të interpretohet që njeriu në fakt, as nuk është i prit. E që e që mërë? Gazetara? Ja, nuk jam. Që e ti, pra? Kapitena Njët. I lundrimi gjatë. Njëri u mërë gjithë farë smullë njëshmërë me për ultimit lërë këta. I mërë dhe diku tjetër. U, beso mos me ka një vëmendë shem po. Shem mëjë kja. O, drita dilit. Si? Mirela mërëtja, nuk e shef serialin, a? Ja. Sam vjen këtë që se shefon pa. Për ditë, 6-7 nuk ka burë që më zhgullë prej televizorit. Lugina e lumë të rrë. Ja s'ke të zetë me ta një të bara?
Jo, alon nuk kam qenë. Nuk e gjelo, jo, ftoft jo, s'pa, më thonë drejtën. Ke drejtë. Nuk më përqyqen pyetjen të. E cilin? A mund ta konsiderojmë pritje, atë pritje? O, zotin, jo, nuk e di se qaj t'i thonë. Unë vetëm thash që jam taku me zonjën Branka, kam na i dy ore, mi janë duk 2 minuta, kaq. Nuk e di që ashtë pralisi aty me trunin tonë, se edhe mi shkëju në ta këta mënë, kja kulme. Stirë dhe në gjajemin Bartoli. Jo, qyshtë e amunit u jatë. Sa ke këtu? Kam i qyshtë orët, besa, po. Zotin, falë, mos një gjove gjatë frasin e amin Bartoli. Ska pasi me ani, zotin e ka ardhë mas me jetë. Mirë, në është të kanë thirë e një temper para se t'ishtë t'ju këtu? Unë në është, unë këtë nuk e di. A, ke lanë në rake? Po. Në qëfar orët e ke? Orë? Ha. Jo, nuk më thane orë, thjesht më thane që t'vit marë rezultatet, kaq. Ti e po sekret kollaj, pra, hine me rezultatet, është ka shpitalme. Pra, dhe ja du t'mu duhet. Pse? Jam shumë i pa përgatitun. Lajmet e këqija është e mira mi marrë vesh sa ma vonë. Po, hajtë përse sa është e thanën me kënë lajmi keshme që po përse? Shukazoj se për mu nuk mund kejtë gjatë jetër vetë se lajmet këqija. Nuk e din t'i por... Andrejku! Pritë që kur njeri ju nuk ka fat nuk ka dhe i nuk mundet me bazë gjanku në kësaj. Myti kja pritë. Për qëfar mëti ke priti të shardhe? No, shta, Zoj, po pritja jame nuk është një lojësi e juja. Ashtu, eh? Zoj, unë me siguri jam të prit denimin me vdekje. Shala, sa shta shto më shajtë vërë? Nuk është mirë, Zoj. Nuk është mirë. A je i smora? Nuk shife? Ju. Nuk është të qartë? Jo, unë me të papa në rrug isha dhani, këtë nuk e shpan as plumi, ale me të djallit. Po kjo për ashtë problemi jem, se nduke duket që shkan regu. Fakti është se gjithë njerëzit kërkojnë të qka nga unë, se ju duket që shkan regu, e në fakt nuk është... Më falë, a mundë me të baj pëjtje? A mundë me ditur ma se vunti? Ma se vuj, kjo është një problemet e mija më të mlaja, sepse njeri ju normal smuret. Po. Ajo smunje ka emin e vetë, ka diagnozën e vetë bukur. Hajtë pakten, njeri edin se me cilën gjan jeton, me cilën gjan lufton, kurse muja. Unë jam një rast të mërshëm, mu më kap një smunje fantazem, diçka që s'po din kërkush mirante. E kjo është fat. Falë, e qëfar simptoma shkiti, ma? Simptoma? Qëfar probleme, qëfar? Problemi jema është se kam linë, me Zoj. A mas falë kështë të mërbukur, se i te për i ri për me fullë kështë. Jam shumë i ri edhe shumë plakë, si duështë. Unë nuk e kuptova i këtë? Jam shumë i ri, mu marë seriosisht. Nikosisht jam edhe shumë plakë me afilu nga filimi. Manej, unë jam edhe shumë i hollë. Jam shumë apatik, jam shumë i dopt. Unë jam edhe shumë nervoz, me Zoj, bohem nervoz, pa prit, pa kujtu, unë bohem nervoz. Unë jam i tepërt në këtë botë, ose ma mirë me thonë, jam kreti pakt. Unë qyrë se mojë mënë për vetin, unë pres momentin tem që të përshtatem diku, po edhe pritja i ka kufit e saja, po ja. Unë jam lodhë. I ka shkru të tana që ke thonë ti. Në fakt, ka shkru edhe ata që kam thanë unë ma parë. Ma pëti herë zotit pëti. Kufit e pritjes. Kjo është pyetje interesante. Me mua e ke? Flasë ashtu në përgjithësi. A fola keq? Jo, asesi, jo marë burë. Në ma thuje që fola keq, jam sunë me këta gjana. Me cilat gjana? Me këta gjana, pra, me gabimet e mija. Unë jam sunë, gjithmonë bajdi qa gabimisht. Jam diku gabimisht, flasë di qa gabimisht, ose bajdi qa gabimisht, ose jam vendin e sakt, kur kohën e gabume, ose në kohën e gabume, e sakt, kur vendin e gabume. Ky jam unë, Vedran Bartoli, që i talentum për dështime. Nuk jam dakord. Kënë drejt mos me gjenë atë dakord. Që ose kënë e gjam me cilën nuk jam shua është fakti, sa askush, as njëherë nuk bjen dakord me mu. Ashtë interesant ajo që the për kufit e pritjes. Më falë, Zoja... Vera! Zoja Vera tha që ti e ke shkru. Po, kam shkru të fjallin tonë. Ke shkru ti fjallin tonë? Po. Fjallin tonë? Po. Me siguri do t'jesht të shkru në antologji i gabime, se unë veç gabime. Jam mërbord, jem t'i njëllë materiale për roman. Për roman? Po, më thë, jam kapiten Janjes me lundëri me gjata që më abetës. Dë gjonit është se, edhe Shakespeare i ma për para ka kënë punëtor stash. Atëherë pse edhe Marinart mos me shkru? Oh, i herë bëjt shkrimtar, ma ne i bëjt... Zoj, unë nuk me në varë... Nuk e di që më nënte! Por nuk ashtë me edukat kja punë veç. Unë vetëm të toj thith nga jeta. Ti jenë kontakt me njerëzit e vegjë, të zakonëshëm.
Të shkakën a na njerëzit e veqele të zakonqëm, kur së t'i e i malë e jash zakonqëm. Ke artë dhe spiona në jetë tona. Apa? Marinart. Së të shkanë fillu me shkru dhe Marinart? Më thonë drejtën s'ko a me të kush po a shkru po. Kena me të shumë si popull. Pa në diskutim. Qa kiti kundër Marinart? Unë kundër Marinart dhe s'ka kur gjamë. Por ama nuk kam gjamë kundër Marinart dhe të vërtet. Bravo. Këtu ne quim intuit të vërtet antike femnore. Shkrimtarët, duhet të mishrohet plotësisht me personazhin e tyre. Duhet gati fillojnë të jetojnë jetrat e tyre. Pra ti po thuaj që ky Marinari është vetëm personazh në librin tënd. Bravo. Do të thonë ti nuk je Marinari. Jo, në fakt kam qenë. E talavera të vetë. Ti po të bëj. Oj, masë këto, masë këto. Donka, Donka. Donka, hajde shkojnë shtëpi. Nuk po të dal kërkush, ik. Tonka, unë e ti duhet ta bisedojmë. Nuk kena që me bisedu mua bashk, mu mi ke thonë të tana, ik. Po të lutem qetësoju. Nuk du mërë më u qetësu, nuk du më u qetësu, nuk më flasë bëdha se që a flasin tjertë. Tonka, ta shpo duket më rëndësi se që a po flasin tjertë, a? Tonka, asë njëherë nuk ka kënë më rëndësishme se që ka flasin tjertë. Por mu, Tonka, që të mund ka kënë më rëndësi se që ka me mëndi. Po tjetër, si do mos të tri vitet e funit, më rëndësi ka kënë se që me mëndajon, po tjetër. Po ti nuk ma dhe mundësin as me ta shpjegu. Me ma shpjegu? Se a shpjegohet e gjatë që ki bo? A shpjegohet e a gjatë që ki bo, jo këtë pytë? Lutem, Tonka, mos bërtit. Du mor me bërtit, du me bo që du unë. Tonka, jena në ambulancë këtu. Në ambulancë, ka marrë dhonë t'i kërdo i këtush. Tonka, Tonka, lutem. Pa më ti? Një sekundë. Njerë që që pëndodhë këtu? Ec, për njerë marrë ta këtë lutem? Pa darë në pensioni. Hyta që pëndodhë këtu, e? Se nuk mund punojmë këtë mjërë. Na falë një zonjë, po bruja jema është... Bruja ti është pasë në qëmanë. E kuptova, jeni pacient doktor në vapët. Jena pacient doktor në vapët, por që nuk këna... Nuk këni vend, jo, nuk këna vend orar, po mund duhet me taku doktorin se zbanë sot. Ska nevoj se vim edhe një dit tjetër, zonjë. Sot, që të soju zonjë, sot ta rëgëllojmë atë punë. Që ke emrin? Antonia Tom. Tomin. Ska nevoj, zonjë. Ulluni, ulluni të Tonka, të lutem, përpi që të më kuptosh. Të lutem, shpirt, mos u fut më. Se unë e ti duhet vetëm. Duhet në qëtësi të abisedojmë këtë punë. Vi që e drejtë. Nuk shme dhe për i kësaj për i ti. Shkove më rrë, ata rezultate është të shpita më. Pa pra, dhe ju dhe për dojtë. Edhe ti më tipë, ata burë, dojtë. Të i zvedin, a një të kush knaqësi gjatë pritjes. Unë nuk në minë. Edhe kur prejtë vitë që ka qëtë gëza. Lohut, sa mi bërë të pjytje të shtira më njërë. Jo, ma po ka drejtë, zotinja. Që e përshamë unë, ku të kishë arsy me pritë, pritja jam e sigurisht do të mësillë të knaqësi. Po atëherë, pse s'po ke durim me pritë që ma nëjmë uksë? Ti shi pëtë dike tjetër se unë nuk di që të me thonë me uksu një gjajet, regull. Pasi herës ke prit diçka të mirë? Muas që mund të nolli diçka mirë, jo më edhe me prit atë gjë. Po gjithë kujt ndaj herë nolli diçka e mirë. E kam me dënime këtë gjë, po bëm me pyet, nuk kisha thënë që gjaja më e mirë është mos me prit asnjë gjë. Sa më pak pritje, aq më pak raste dëshpërimi. Ma po. Antonia, sa më pak pritje. Tonka, a që ma pak rast e të shpilë? Tushe, hajde dalim shëpisi. Kam punë më të rëndësishme, se me bëtë gjiro me një mashtrus. Lutem! Unë të me a thonë! Po mi
mirë do t'ja thonë, duja, poj të shëgjeta. Poj të shëgjeta. Tonka, në ti duhet pa bisedojmë se si doja bajnë në raport me tjerë. Nuk kena që me bisedu më bosh, unë du me ja thonë të tonëve, sepse du që të tonëve, e kuptu se ku shëti. Tonëve, mor du me ja thonë, tonëve, non stane, bob stane, koj shive, i ty në rëpve që onë i to, të tonëve. Ta shëtë më të pru. A ta shpojtë e proj une? Unë pojtë e proj. Me siguri i këta rëpë këtu, me lojnë që jam idiota, unë jam e qëshmanë. E në faktë se gojnë i denë se që halë i kamë. Po, asë kush më ka shtu me nuk shtu. Se me lojnë për kusha? A ti pysim? Po, jo më s'kine në lepër pëse. Da, kush mori pysim, falë, zëtni? Po, gjithë kusha, në? Ti, a me lojnë që jam e morë? Zoja, me lojnë që jam histerike, moj Zoja. A i të thamë në vedi shkreti, këtë burë që farë kryet të bile ka mojë. Ja, mojë nuk më keri tiftu kërë, janë, thori në e qërë. Mojë nuk më thori, që vetë të zoni në du, para tre viteve, i zoni atomin, ju vërtet që keni e që diqme, nuk mund më bani që të cimullu. Hajde, zërë. Do të prejsë është atë të kori që këtë recetet. Mirë, ke nevoj për gjë? Ujë në është. Ja, nuk ka nevoj. Në që se ke nevoj, më stikë. Zonja Vera, hajde. S'ka problem, unë mund me prit edhe 2 orë. Pensioniste jam. Do shtu, e? Pe kishtë orarin për agjusimore. E di, po këtu ka njerës që kanë shumë ma nevoj se unë. Ullo. Bartoli, hajde. Bartoli. Hajde, pra. Jo, edhe pak. Po pse? T'lutem nuk jam i gatshëm, a la me marrë diagnozën dhe me. E pse nuk je i gatshëm, qa ke? Edhe pak mjetë, edhe pak kohë, ma shtpinje edhe kohë, ma marrove. Ullo. Zotni. Titi. Kush unë? Nuk pak e dërzu kartelen. A, jo, unë nuk kam nevoj për doktor. Oh, po për qa ke nevoj, zotëria jote? Ke nevoj për këshill juridike gjë, eh? A të shkru... Roman, më të veqë. Mos më vend veshin, dzenes jam këtu. Zonja Tomen, si që shikon, nuk kemi asnjë pengesë që ti të vish edhe kish bërë. Hajde. Tonka, lutem Tonka, vetëm 5 minuta. Dgjoj këtu. Në qoftë se për 5 minuta nuk merreni vesh me njëri tjetrin, edhe nuk bini dakord që njëri ta hapi këtë derë të tek brenda, unë mbyll ambulancën. E më gjuta ju tjerë, e mbyll ambulancën. Kaç. Mendo 5 minuta. Zoja Vera, më thamë që në moshën tame nuk është e mira me pri gjatë, ke edhe rallën që që i futë të ti. E që të me thamë ti me moshën të emër? Ke rallën? Po shikë për moshën të dhe që du t'ju se kam rallën. A pun për t'ju e? Në është ta njerës dhe t'u ka nevoj për mu. Që për shamu? Zdoj një mosha mund ketë shumë nevoj për mu. Ska fëzikë. Kam e zemë, a ke nevoj për mu? Ja falim nërës. I të janë, gjese se, e? Në është ta mund të rrasim dikën. Sko nevoj. Ej, njerës, dikush duhet futet atë ma. Hajde pra, dikush duhet futet, edhe e që duhet futet, sigurisht nuk e mërë. Gjallësh, qëtësoj. Si ma qëtësojnë, po këtë drejt me folti, se jeta jote nuk varet në fjetë penit si puna jeme. Me gjitha të mendoj se pojete pra. Unë pojete pra, e po sigurisht, se na kjo artu si ndo një turist letrare dhe mërshenime vetëm për vujtjet tonë ati. Unë shkry për vujtjet e mija, kjo është për cilin ti nuk din asë i gjanë. Kësë ti nuk... Ja ku i kej, ma si ti marrush analizët, hajde. Mirë? Zonja Tomin, hajde. Tomka, Tom, lutem! Ti, prit, ku jashtë. Aty. Lutem, zonj. Ullo! Me gjithat e zoja jo të hini mra. Aha, është qërë sotit. Mu nuk është të po duke smurë, thamë. Nuk është të smurë? Për e di, më rrë, gjithë që farë në fatë jetë kam. E po kjo nuk do me thanë gjë. Zënjush. E orna. Jo e kam me... Me tamën, a mund të nëmej me nëjë gjë? Nuk ka nevoj se jam të prit babet. Ja, nuk bohem gjëllë, nuk bohem me mritë në shpi për seriale, e të mërshme. Po të su fute, Zoja Vera, ti kishe e dhja të ma,
A kësh pa fletë ka kë. A, sa mirë do ishte kënë si kur t'kishe hy kur atë dashtë. Më falë, ti me mu e kejo? Pa me dyja me këtë djallin, ku që parancit? Po pëse ma fojë me kena, na se ban shamati me gru tonë, ha? Edhe nuk ka se ban shamati me gru tonë, po ban aja me ty. Lutem zoj, mas falë për gjana që nuk i kupten. Po ti më difta për anë i sa? Unë ty? Po ku shi e ti për mu? A, ku shi amon për ty? A ti ku shi amon për ty? Ja ma ja zoja, ti zgruja jote, sa po i dzuni rallën atë në ambulancë. Gruja e me dzuni rallën ty? Pa nuk jena tanë të dëshmitar kër infermeria firë jemnin tanë e ti refuzove me hynë? Njërës, nuk ka nevoj për grimi. Ti apo mëllë atë gojë, se ti do të nërhysh se zbatë. Zoja Vera, qëtësoj. E pëse qëtësohem? Zdu të qëtësohem, se kam edhe unë drejtët e mija. Shkruj e pak këtë drejtët e mija. Qa të shkruj? Qa të du shkruj? E këti bakë këtë vëndë se me këtë teatër. Të lutem kujtes me tonin. Hajde se shpite, Mara. Po ti i di që më prezjatër. E di nga njëre ka përpërsi të veta, jo. Do flasë. A ka njëri brënda? A ka shumë kohë? Tepër. Ju gjithë prisi për kontrolë? Jo. Vete bënë prasë për kontrolë. Po, kërësit pa të ndirë. Ashtu? Po, po, lirish. Mirë të marrë vetëm një recetë. Falëndirit. Ja, më nuk e besoj se të shafsante. Si? Nuk ka rinë kohë prafe, ka trafik, nuk ka rinë kohë me pasërjani. Nuk të më visni dhe një gjë më rëndësi. Pse? A e ke fala? Si? Njën prafe, fala. Falë, nuk e kuptoj për qëfar po fletë. Pa, ka dy javë më që të ben lullë e dhurata gjana. Nuk e ke fala, shumë një dhe ke ma. Se të ka traftu matë kantare, ne kam pa me i ka dësi. Se në të lutëm është njësë serial. Të më thonë, e dhe në prafe. E po dhe ashtu nuk u zeta them. Si zbuzukëm? Po së kontrata, janë të gjyra që nuk thua, ndryshe njerëzit nuk do të shikonin. Si, që i qëmë herë në më thanë prapë e shafë. Vëtë që jetë amane vogërë, me thanë drejtë. Felim derit. Ore, kam tegur të këtu brënda? Ko, gëmë mërëme. Më falë. U kërpres bëmë të mështisht nervoza. Dhe unë kreti. Si eshtë nuk jam e kalibruar për pritje. Na? E kalibruar. Zënjush. Por na? Jo e kam... Me nëmanë të sa është e linun, apo kjo aftësi edhe mund të mësohet. Si? Aftësia për të kalibru pritje. Mua më gjetët ju? Me këtë e o linë o s'linë. E ti pohën se nuk e linë me te? E pëse duhet di unë zanatin e pritjes kur për mund nuk ka asë gjatë që i blenë për të pritje. Qka është të boka gjatë mërëndës? Për kurse të ndisi kena me njitë na? Për mu mund të rinë mërëndë edhe 3 orë. Pa marë për ty, për nuk jeti i vetëmi që pret veç. Kënë fakt nuk pret heq, vetëm e shtynë për ma vonë. Fekës. Fol, e di që pëm prisni për ngella. Të korridori pritjes. Në ambulancë! Nuk e pësoj. Si si? Po mirë pra munde pa garderobiste, që farë bëjtë ani? E po thuaj që do vi pastaj, nuk e di se kur do vi. Jo jo më të gjoptu, thuaj ki një gjizori që Izabela ta kështu, d'akord? A thu po ke qef për të trokitur prapë? Me mua e ke? Po mba se nuk ju dëgjoj infermierja. Ja s'ke që banja të hyq? E po nuk mune me prit ma. Je ma mirë jashtë, në gjemë mund, leverdis ma shumë, se kur dalin. Ti me daman që ke qef një fut kënë të në kënë tjerve. Onë? Se qysh që kene artu me grunë teme, ti vetëm rrinë edhe nuhatë. Edhe shijet kjarë se nuk ke jetë private, se jetë atë hujve duket ma interesant se jetë ajote. Apo, ure të nërë... BOOM! Qatë... Lëfi i tomin,
Doktori, kërkon t'ju takoj. Një sekund, sa të tunga. Doktori, kërkon t'ju takoj. A shifti sa njështë po presin? Hajde. Zojë, nuk të mund të ishtë një vetëm një receta. Ka mundësi për para së të risë lutën? Jo, nuk ka mundësi, ullo t'ju e tëri. Hej, Martin! Që të një përna të doktori, shvejt? Që të janë nuk në ullin, veç mu. Zonë, një mirë? Një mirë, moj? A e ndrejtë. Shkeni, moj njërës. Janë mirë, falim njërës. Në është tash pa mirë të apu si me në të doktori. Janë mërë, zëtëni, janë mirë. A jenë sigurët? Janë mirë, moj zonë, janë mirë. Në është ta ke nga nga zlimi. Qërë nga zlimi? Këtë është ta më thënë nga stresi që ke për atë burin tamë se e këtë tomë. Lutëm shumë vetëm burin, mos pa përmëndë. Ja, ja, s'ke faj. Më falë. Ti aktori, a? Sa o mirë. Burë e më do të bëte punë shumë të mirë në profesionin tonë. Me ndonë është i talentuar. A, talent t'ilë se ki po halo, besa. Zoj, këtë moment t'asht marë në cishme mu qëtësu. Duhet me nëshë për shnetin tonë. O, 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 që ke më gjithë në hynë, kjo ka qef me folgë e nëjë. Falë, maj zoj, falë qatë dush. Tri vjetë. 3 vjet qelë, buna. Po, shprazo, me shprazo, thuj të mana. I tu jena vesh vetë një ty. 3 vjet. Fajt, me ndoza e burë jo t'i talentuar do jetë shumë gjatë aty brënda? Për mu s'ka nevoj me dole hiq. Po mirë mi e rrash, e kupton, jam vonë për gjërime. Po mirë mi e mërë edhe burin tim kur dolin se t'bën punë. Po, sot. Veç ti s'ke pësa në bosh. Muajke? Që, ty gjithë qka të shkët marë. Njëra të t'lutam. Që me përdi, bën seriale, me rolet para del revis, që sa përdi? Këtë që marrë ti? Kjo në flerë. Zënë u shmirela! Të lutëm, e? Ju këtë rol një arë kanë lakmi të aktore dhe bo? Po ndo njerë njerëzit u kanë lakmi të tjerëve në fatin e tyre të zi. Në fillim pretë të ofrojnë në fillim. Kordelian, Glorian. Edhe ku kjo nuk ndodh, me ndonë. Dhe e sa më pritje, më punojnë do një serial. Se duhen paguar ato faturat, edhe duhet të ngrënë. E dini që u njërës? Edhe pastaj? Sa po kuptova diqka? Kur bësh Mirela, është do gjë merë fund. Kuptova që pritja i afrë njërësit. Dhe e sa ke shpresë një ditë do të arrishnë do një rol vërtet. Kjo e ka një farë kuptimi, por... Kur nuk arrinë kur, edhe ku ndalonë së prituri... Ndalonë së prituri. Atëherë qa? Atëherë pret recetën për ilaqin Xanax. Pa marrë për asyush ku shjeni, pa marrë për asyush si jetojmë, këtu e kemi të përbashkët. Xanaxin? Pritjen. Ky është emërtimi yni përbashkët. Vallë filozofove të shë. Po që e zonjush e sa për në ashtë të fy. Deri pare gjysë o retë ne ishim të huj për njëni tjetëri. Unë jam i huj edhe për vetëm ta. Ashtë do është vetëm të presim së bashkët. Po, kjo është. Falë, ato me e putë edhe këtë Romani. Ha, gjallësh, po kjo është tema, Romani, tema. Unë e shofë në faqën e partë gazetës. Falë, pa. Berë, frukë, pritja. Jatë, noshta në kufinjt e pritjes. Më falë. Pritë. Zona e pritjes. Shkruani Roman? Po. Berë, frukë. Nuk e kam dhe të dëgjuar këtë emrin tëndë. Ke botuar gjithë drejt tani? E nuk ka pas kohë me botu se ka lëndrujhe. Zotni, a di që, unë të ta ledzoj romanin tëmë. Falem në respekti. Vetë se të lutëm shpejta shkruje sa më shpejtë se unë se kam gjatën. A, ba, ba, di ban mërë gajret e herë, ban gajret. Edo ti më izoj ban gajret. Edhe me më nikju mu të shëmra pa fillon e me nënë veç për veti. Qa ke, me mundësh? Mundësh me fillu prej fillimit se i ere? Ha, buda leqe. Nuk mund të fillosh gjanat nga fillimi, nuk mund të ristartosh jetën tonë. Kurse mu idiotës, mu dhimte, mu vite keq për të. Burri? Burri. Më dukte një që i brisht, një që i but. Njaj? Njaj, majzoj, njaj. Edhe kam qonë dhëmë tjetër,
Vetëm që ai far ftyrët, mos më pa mund të vujt. Meshkujt janë derra. Ne, sigurt ishin. Jan. Shiko se ka edhe nga ata që brengosen për këtë botë. Hajde tani se më janë mbushur veshët me këto fjalë të mëdha. Shiko se jemi edhe ne që mendojmë për tjerë. Po, mund po, u po pak më parë sa mendon ti për tjerë. Kur hinet aja dera që të kome. E po mirë pra. Pak më parë kur isha këtu mbrapa në banjo edhe në ju shpana nevojën e madhe. Gjatë gjithë kohës po mendoja se si dikush është dashur shumë prej mene. Ne marrë atë me e qu të shargjia, e dikush tjetër, nga shargjia është dashtë në marrë landën e parë me e qu në fabriken e letrës, ku atje jo pak persona kanë punu që atë landë parë ta kthejnë në letrë të tre fishti gjenike. Ma në i dikush tjetër është dashtë me shku me e letrën, ne marrë letrën i gjenike me e qu në një dyqan, dyqan dikush tjetër është dashtë me shku me e ble, me e punë të ambulantë, dikush tjetër është dashtë me vu të majtë e letrës i gjenike, dhe e dinit qarë për fundimit më rita? Që jo pak, por 30 persona kanë punu që unë të fshinë prapanicën teme të pa vlerë me letër të tre fishti gjenike. E kjo gjahë sigurisht në banit mjerë. Por kur menova që këto 30 persona marrin rogën çdo ditë, vetëm për faktin se unë fshinë prapanicën teme të pa vlerë, kjo gjahë në banit edhe më të mjerë. Njerës, bota është një vend mutit. Zoja ka qëfar halësh, e ti e ke i manën të letra higjenike. Edhe se ke mandën të letra higjenike hiq, pa e ke mandën të mrapa njica jote. Po, po, Zoja e ka problemi. E kjo do të thotë që problemi është i saj. Jo, jemi. Po, duhet me animu, pra, a jena këtu. Nuk duhet me iku, s'more. Ku do me shku, me ti e debur krejt. Nuk e kuptoj, mor, Zot, deri sot mjes, çdo gjë ishte plotësisht normale. Që në lëmë? Unë iso me po bazar. Në gjysë rrugë, se kujtova, kisha lënë për të folin shpi. Jo, gjamë më nëllë gjithmonë. U ktheva me marrë portofolin në shtëpi. Kam hap derën. E zunë atë. Me tjetër. Tu kthy. Falë se ti kthy. Që e shto? Me atë tjetër. Vetëm ajzojnë, vetëm. Si vetëm të shtë të kuptu. Nuk jetëm kuptu. Jo, në shka, ma thujë dhe. A unë iso me baba zorë kisha rru portofolin shpi, po, shumë bukur. Zotnia, këto, tri vitet e funit, ka ken i paralizun, ka ken karoc. Jeee! A që u sëfë sparit në kam? Ishtu si puna jo të manova adhon? Po mënyra se si ka shtang, kur më ka pa që unë e pa shumë kam. Si, do të tuash jo, sa? Tre vjetë ka aktruar së është i palëvitëshëm? Po, ajde thuj që sa shpër Oscar tjetëri. Kërse unë prisha që i mutë shumë ka me ecë ditë për ditë aty. Qa pra, pritë e ditë. Atë që presim nuk delë ke gjithmonë ajo që kena menu. Jo, një sekundë tani. Me të vërtet me shkut janë derra. Doni me ju pyt. Kush doni me pyt, apo kush nuk doni me pyt? Unë desha vetëm një recet. Zonjusha është aktoria e Lugina Lukuris, është vonë për gjërim. Ne jemi gjithë takët. Foto. Sa bukur e thotë, zonjë? Una, që thosh? Thotë, ne jemi gjithë takët. Po praj, kisha fjallën për ne që jena të pritë, ja për ty. Dhe gjithë ne presim diqka. A ja u the? Po, na e tha. Konga, hajde shkojnë në shtëpi. A, që të mjeku, halo me raporti? Konga, të shta porrim të prit këtu të anditën? Vazhdo ik, nuk pa të mon kakush, ik! Konga, herë do kur do ka me të dasht marrë në shtëpi. Jo, s'ka me mu dasht marrë në shtëpi, se s'ka ma invalid mu kujdes. Zënjush, nuk të presi s'pa. Po dalë po apërës jështë. Prejtë bashkë me të? Ska në pojë. Një bërë? Fajtë, një bërë, fajtë. Zënjë u shpire. Qa bërë? A mund është me ma vohë një autograf? Ma veni të e kja recetë, e të ilaqë e i markot si pikur.
Edhe gjo. A bëjmë një selfie? Mirë. Me timin? Edhe më bënë follow të lutem. Vera Pip Uficial. Tolë fatja të lutë. A nuk e bë vonë për xhirimin? Xhirimin. Edhe ashtu nuk më shkollet fare. Në fakt as mu nuk ashtu më ikë për këtë. Eshtë të mërshme ku nuk shkollet aty ku është i vetë një vënd ku mund shkosh. 3 vjetë qëllë bunë. Seriali më kuar. Kurse mu më dhimë të mu. Mu më vite keqë për te. A keni fëmi? Pa qarë fëmi ishme. Edhe fëmija na duhet. Fiksoj hymë ati mua betit, zotnia me etin karroc. Po ta fësim të nëndoje skenar dhe thonin që është e pruar. Tamam. Po tja, s'ke e qef me shkun gjëri ma qa? E di qfar? Jo. Ja mërzikur për e të gjërat vetëm se gjoja ashtu duhet. Në fakt, ke drejt. Gjithë se cili prej nesh duhet me hek dorë për diçka e ta në najtrat. Do një kësa neks? Sa pa e morë e cjetën për tjere? Nere. Nere. Qar njësh, pini laqe pa recetë. Lakuj. Si është vajza? Mirë, po themi. I bojnë e injekcion. Tonë ka hajtë shkuj në shpi. Jo, unë ne jem bashmiri të ikë. Zoja Vera, a marrëll dhe kontrole, në? Po të jetë duke bezë të kanullin. Jo, ishë në dakë, s'po që. Ti arëgjën vërtet shumë letër, këtë. Qa kinë mërë me bo? Me pritë. Po me pritë qka? Të nollin dhe qa mërë? Qka duhet me noll? Po qa do me noll, është ma mirë se e që ka noll dhe rita, është qa do. Ashtë interesante se si ne ka i herë asë që tina se qa presim. Por gjithmonë me ndëmë se ajo do tjetë diçka ma e mirë. Unë e di që nuk do tjetë. Ti din shumë të epëse. Unë po flasë për vetën temë. Ka marë po bota nuk silët rrëftet. Bota silët të më shmanë mu. Thonë se rruga drejtokës së premtuar, shkon për mes shkretëtirës. Sa të përre se? Po shkretëtirës nuk i duket fundi. E tini qka është të rishnushme? Dhe që mos filozofot lu. A ju vajza nuk ka kërka. Si po më ndonë? Po, baba e saj, a do vinde të mbethe? Ashtu fa. Po më duket se e fa sa për sy e faqa, që ne të mënojmë se dikush do të qonë të qëmë. Si e di këtë ti? E pyti doktorin a mund sistemohet në spital, se nuk ka njëri që të kujdeset për te. E ajo vojnë s'ka leuqemi. Më të meshme. Ma tha infirmierja, ja është rikëthy, ma di. Atëherë, Zoja Vera, kjo do të thotë që kur vajzat dalin, një është të kemo futë për të mërën në pa kontrolin, e? A është të kjo? Shprej, mëne ke që më bani këtë pyti e i tësha, a nuk e mive që thasha? Si ka mund thimër që ti me nënë, a kemi huj 5 minuta ma vore, 5 minuta ma herë. Unë thash vajza ka leuqemi, e ti me nënë se kur të me hi. Që kam i ba, unë që më të nëjmoj? Po ti shumë është për me një mua zvedin, kuptohet? Jo, jo, nuk ka rësirë për me në tjeshtë. Shiko mos u shetëso se nga gjithë njerëzi që mund takojën gjatë ditë, unë takojë gjithë mona ta ma. Tonka, pash zotën shtidhe e kena në me këta njerëzë. Në është ta si gjo, në është ta gjithë qa. Tonka. Unë për zvedin që farë lidhjet kam unë me ty. Kush unë? Ha?
kohë më parë lexova një libër, ku ishte një bisedë mes mamasë dhe vajzës. Vajza donte të futet në një kopsht të rrethuar me garë. Edhe ama i tha, aty nuk ka asgjë. Dhe vajza ja ktheu, përderisa s'ka asgjë, nuk do ndodh gjë. Edhe ama ja ktheu, asgjëja është më e rrezikshme se çdo gjë. Interesant. Edhe vërtet, asgjëja është më e rrezikshme se çdo gjë. Më falni, po doktorit i duhet ikte. Ma mori me. Shkojt për cilë vajzën dhe në spital. Autoambulansa për atë punë erdi. Po ju në qofse do një të prisni gjusë më ure, vënohet jo më shumë. Bartoni? Po. Hajde me vitë rezultate. Rezultate? Po. Si, doktor Novako nuk do t'i ledzoj. I ka po dhe në regu. Ska mundësi t'jem regu. Si s'ka mundësi, po kur doktorit tot janë regull, janë regull. Hajde me. Zonja Vera, do t'a prishtë një doktorit. Po që do me bëhon, duhet? Mirë. Hape zartin, lezoja, t'a janë regull. S'ka mundësi t'jem regull. Pa t'a infermjeri jamër se ja ka fanë doktori që janë regull? Shiko se doktori nuk pati godzim të përbalet me mua dhe të më thotë të vërtetën, këto që ndërën puna. Ti djelësh nuk beson shumë të kemira. Më s'ka lidhe kjo me besimin. Po me qëfar? Kjo ka lidhe me statistiken, se nga gjitha gjanat e këqia që mund knodhin gjatë ditës, unë jam si rrufe e pritës, në kapin veç mu, kurse ju jeni kretë sigurt. Si pas ligjit, rasis, nga i herë duhet nëllë, edhe t'i qka i një? Shiko se kjo ligjë për mu në plenë. Mi mirë rezultatë. Si? Rezultatë të tua. Absolutisht, ja. Po pëse? Ja. Kjo frikës të do dalë mirë, së do thonë që jemi shëndet mirë? Se nuk janë e pëti, zënjë u shmerejnës rezultatët? Izabelës. Dako. E pëse duhet kjo të rejtë për së munin? Po se nga të shmeve, torë me hëdërës. Ne imojtë presit keqin e ti, dhe i sa njëra të ndodhin para syve. Po thua, kush po fletë, ti që pret rolin kryesor, kurse ne e shohin për ditat në rol të parë, në për seriale. Në kjo se zënjë u Shmirella, meriton shumë ma shumë se ka që. Izabela! O Mirella, me i thash. Ashtu, e me qa meritohet e ma mira? Gjithë kush si mas merit. Edhe këtë fjallë ka thanë populli, nuk e kam thanë. Pra, si mas popullit, kjo zoja e ka meritu që burri i sajt t'i kryoj një denë për 3 vjetë rreshtë që është i paralizum. Ajo vajza të mrenë e ka meritu leo që minë e sajt. Zënjush Izabela i ka meritu rolet e veta që zdo mi pa me sy. E prap, si mas popullit, ti, zoja Vera, e ke meritu faktin që s'qohet në shpi, e? Nuk pa në kohë, mu. Se pa në kohë është i për tënë? Gjithë është i eksistenca jeme nuk vlenë. Po mira, da bëj pytje. Po. Pse e ton kohë një shqetsunë dhe se në panik mërdiore? Ton ka në shlidhje. Po është sot në shlidhje kene në me të njërës. Hajde shkojmë shmitër, si se sa punë për një kjo. Ja, po mundësime më lërë hatë mërë njëri. Asë shëf se kjo këtu të pak në e ka i farë kuptimi ta. Po që farë kuptimi ta janë njërës të pa njoftën? Po unë e ti sjojmë njëri tjetërin lëna ma me njoftën njërës. Ton ka pse pa ma banë këtë? Unë ty, e? Po jetu është palosë këtu para tanë ty në njërzve të pa njoftën intimitetin tonë. Ciltash, marrin të drejten edhe me mqiku. Gjithkush si mas merit. Si mas eksperiencë ta me doktori nuk vjen ma. Unë do t'a presë. Odo, odo. Pys vedin, a mundet njërë ju me pri ta njëtën? A fillo dha? Një t'i interesantë. Që me nëmë ti punëte. Mendoj që jetëm duke pritur, por deri te gjysma. Gjysma? Po, si kur jetëm disi përkohësisht, atë gjë që e perceptojmë si jetën tonë vërtet. Asë si kur një ur. Si me nëmë ur. Ur. Me mujt me i kalu brigjit, pri një nës onë. Nën tjetër, nërko që jeta në kalën poshtë, në lumë. Mërë këmi. Pa shkëru, dhe? Se ti mënë të uja s'keve, që thurë në në shkëru? Njërës, kjo është fenomenal. Qëfar? Në duhet t'ju thëmë, kam kalu orë tonë. Qërë është, maj ditë, në zonët e pritës në këtë qytetë. Kam kënë në stacion trenit, autobusit,
Kam prit në për spitalin, ambulanca, të dentisti, të onkologu. Kam kanë gjithë kun ku njerëzit presin, duke kërku inspirimin. Por kjo... Njerëz, ju jeni ekipi ëndrave. Kur përfundoj librin, kam për t'ju fut në një falenderim gjithve. Sa faqe ka shkruar deri tani? Në fakt, alas kam hell gjanë kompjuter. Sigurisht se të shatë dy gromulluj herë për herë. Zojnë, nuk e kupton. Ekziston ajo që quhet proces i akumulimit. Qitë ti, sigurisht që zgjatë shumë. E sa vjetë që jeti me edit? Qarë anësijet ka? Po këtë përmash. Nuk dhëna e të regosh histori? Me nënë historinë e romanit ta? Jo, historinë tënde. Tanen. Tanen. Përveç nëse nuk është e njëjta. Gjithmonë kanë lidhe njëra me tjetrën. Pra? Pra. Pra. Kusha të bërë që bojnë se ku kujdesen për ne. Na japën një kartë identitetit, një shtrat, dy racione ftofta, edhe thënë regull janë ta, që dojnë ma shumë. Më the, kur vinë zgjallin, kërkojnë edhe votët. Shkarë dhe ata. Pra për du t'i, që në herë të kam tanë me ardhë ma këtu, nuk është hanë, është institucion shëndetësor, e që? Asë më dhe më najsa të zemë pak. Del jashtë tofu, ose kur të smuresh hajde këtu, ecë! Lys pra! Mos shok më, ha? Ka. Aktori s'farë. Ik, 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 ik! Piro. Historia jote u shpallos vetë. Nuk është ta koha me ikë. Po ku? Edhe ashtu s'ke ku. Edhe ashtu se pritja i afro njerëzit. Neve mund nga thuash, ky libri është jesh justifikim? Mendoj justifikim për qëndruar në apsirat e pritjes. Unë do t'a shkruj një ditë. Ke ku t'shkosh? Kam ku t'shkoj, për s'kam... Qëpar s'ke? Në no. Ta kanë mbyllur? Nuk punon ti? Jo, ma. E dini? Kër isha fmi, rishe i ullën brek detit edhe hausha vur nuj. Baba më thoshte se rraf që bën guri ulltojnë larkësi. E ashtu, ai do të kuptote se unë jam të jepritate. Dhe më thanë, baba është marinar. Ka kenë. Një ditë si eshtë nuk u këthy ma. Fundosa një? Gjithmonë ka një fundosi. Kur nuk kam nalu se pritu. Ri. Iko. Ecë.
Tonka. A e parkove karrocën jashtë. Po pse e ka shënjues, ha? Çka duhet më bëu tash? Ti mos më bë kur gjë, asi gjë. Ti më ndaj. Po fol, po qesh, po lëviz në vendi. Bën, bum, i paralizu. Mirë. Me që kështu dën, mund ta zgjidhim edhe këtu. Midis këtyre njerëzve të cilët nuk ja kanë idenë se ne për çka kena kaluar. Nuk kena çamë zgjidh më bosh. E po unë mendoj se kena. Nuk më shkote në zyre të qelbun me bën një punë që nuk e doja. Nuk doja të kishim fmi. Në që vetëm këte mos me gucu më më thonë. Por nuk doja të mënoja ma për apartamentin më të matë. Për televizorin LCD më të mirë. Për verimet, për skrimet, për perdet në natriesja. Nuk doja të prisi atë që quat e nesër mja ma e mirë. Pas aksidentit, kur gjithë njerëzit e më pyqin a thu, kam me mujt me ecë më, kam kuptu se kam rastin ideal, për mos me marë pjesën tëna këto. Edhe shërptoren ideale që kishte me të nejmu ty me dezertu për i botës t'jashtë. Tonka ti e din se asë njëherë nuk kam përceptu si ti. Ti mu nuk më ke përjetu kur, se ke menu gjithmonë vetëm për vedi. Tonka, po tash ishtë vërtet e nësy, kishe mje kuptu se dhe ty t'kam bon nërë. Ti më ke bon nërë mu, a? Ti mu. Tonka ti nuk ishe mu e pak naqëm. Nuk kishte ma pritje gjatë, as kishte ma rëndësi se si e kena llogarin bankare, as si kena me pagu makinena, kur kena me shku për vizit të print e mi, apo të print tua, kush ka mi tret plenat. S'kishte ma rëndësi, as kur gjatë. Po tjetër, mor, se plenat gjithmoni kam halon, ti s'ke mujt me ecë, po tjetër. Ton ka për ty me rëndësi kishte që unë me kena gjatë, e ti t'kishe mundësi mu kujdes për mu. Ti ishe, a që hamër. A që dashtu, a që prisht, a që kujdeshme. E shë, ton ka jënë tona këto cilat nuk mund i praktisja. Sa herë me noja se duhet me ta fanë, ki që adorë. E po të pytë shumë, ton ka. Këto tre vite kanë këndë vite ma të lundu në atë jetës tonë. Falë, si e ka emri? Vëdran. Si thua që me gjitha të të ledzosh njërë ato rezultate tua? Ska në vërë. Pare mendoje, ajo vajza është e vetme që ka një arsyet vërteta në kohët, dërsta ajo nuk e bënë ato. Edhe imaginoje që farë do tjetë ajo po të kishtë rezultate tua, ku thua që është shëndetshme. Beso sa s'kusht nuk do të ti ishte një kurën të eme. Fale sa i vajzës kuptova diçka me shumë rëndësi. Qa? Se kemi malë për jetën, deri sa jetojmë. Pra nej, meri ata analiza më rëdjarë, e shkot shpi e tjesh i lumë të në që i mirë në shtë. Ka këto kandidat shumë atë mirë sonë për i kënë shpi, në rego? Cili nga ne ka dy këshë e pretë? Ty ishtë pretë asë kush në shpi? Vedë ma qoku. Macët din të presin. Macët janë indiferente. Askush nuk ashtë indiferent. Po, përveç disovë. Ty nuk pret askush? Jo. Jo ma. E di që mungën mas shumë ti. Që çdo mëngjes të plej dy lloje cigaresh. Ajo u mërzit nga zbarkimet e mia që përsëritesh. Do me thonë, pas ke kemë marinar? Tento. E tini si ashtë, shpesh tentojmë të bahena ajo që pritet nga një. Pret dikush, shpi. Mamë. Ala jetën me mamën. Këso vjeqetin? Mocë me krishtin. Pse a kena i gjatë në nëra? Jo, këta është këpa. Amin. Kënë punë, a je? Jo, vazhdoj ala studimit. E për qa? Matematikë.
Matematika është precize. Bravo, kjo është mirë për ty. Në fakt do të ishte bukur sikur matematika mos na jepte as shumë raste për gabim. Ëh, vetë provosh. Si? Më pas ka nana jote on. Për shqyrësi. Për zotin shumë të rive ta kisha thënë. Ashtu e. Ba. A di Zoja Vera, dhe pas që djali jetë është një biznesmen i suksesshëm. Me një familje të bukur si të ato reklamat për margarine. Me grune bukure të meqme. Me vajzën e vogën me flokët e mlallën a bishtalec. Me djalin e vogën aty me qenin labrador që i sillet në përshpitë. A thash në gjatë pa kanëshme, Zoja Vera, se me dhe pa tekst. Ti s'ke respekt as për boshën. Respekt. E mira do t'ishte tikni. Unë për vedi do t'vi prapë nësë. Po mirë, kështu mund të spostosh edhe pak atë çështje. Cilën çështje? Po këtë që nuk do duhet ballafaqohesh me jetën një ditë më shumë. Vërtet nuk më kupton kërkush? Kush kupton kë këtu? Ja. Sot vërtet nuk është dita jeme. Dërsa nesër po, mos ashtu se dikush do të akuzonte për optimizëm. Kjo është e tepërt, po bëmë. Ika njësë. Lam të mirë. Për mu ma mirë është kështu. Se mund dhe më ardhë dhe nesër. Nesër, e? Sa larkë po më duket këtë dita e nesër, ma. Kishte kanë mirë që këtë dita e nesër me e pafshi i kretë këtë që nëllë sëtë. Po, për mund të riparosh. E pari parushme nuk mund të më riparu. Po mund të vazhdojt tutje. Po tjetër mërë vazhdojt tutje. Shifi, e? Lëvizin, e? Bukur, ecet, këcehet, lëvizet, vazhdojt tutje, po tjetër. A, sa mirë do ishte sigur vërtet kisha me ti paralizum. Psa, ty ishte problemi jo, ne? A, shumë mu shkupa. Ika. Ik. Rukë të marmë. Për herë të funit për thëmë, eja me mund shpi. Ne gjithë tani përbëm shumë madhe këtë situatë. Ne nuk do t'jena ma, rrallë kush do t'na kujtoj. Problemi nuk është që për e harën vdekmit. Problemi është që për e harën gjallëmit. E disi m'duket si kur gjithmonë, çdo ditë, jam provë për ndaj shfaqje që asë jërë s'ka për të vënë skenë. Sepse gjithmonë pres diçka më të mirë që nuk ndodh. Tonka, hajde e kemi pim diçka. Lugina e lumturisë nuk mundet me kene njajtë në falë dy. Ku ta kemi fatin? Gja zë mos jetë njajtë. Falinderit njërës. Sonja Vera. Kjo Aliot vërtej duket si në reklamë.
Asgjë nuk ka shkim reklama. Asgjë. Të rëj dhe qëtë, zëtë një frukë. Faleminderit, zonja Vera. Vera, sa mirë kishte me kënë, me hapë tyrë të pritjes dhe së nesërmes matën.